gabuar për të momentit, dhe kur unë sërë të them që e ke të gabuar, të del ashtu si të them unë. Kjo është vërtet. E pra. Kjo është vërtet. Ti, unë nuk të bëj lajka, ti bën lajka ka i herë. Jo. E pra, unë s'po të bëj lajka, po të them vërtetë. Jo, unë s'bëj lajka, unë jam i dobët edhe e mba se... Ose shë e në fjalla, më mos bështu se të bi poshtë. Nuk di gjë fare, këtë me thëmë nga këto dashurit që ka ti. Nuk ka kupton një që e lajka. Me më gjesi zemra, që farë ke përgatë se ke drejtim të gabuar. Bërgjez. Për që? S'kupton pra, ku shkon mua beti? A kupton nga si? Për dashurin se ke kiti, po nuk kupton drejtimin fare. A, ku është, do më thënë, goditja. E, pra, i e këshu ma o të fare. Po, së përcaktove gjë. Po, përcaktove ti. Përcaktove? E, E shikon që sështë të smarë vesh e qumë. Po, ja fut e kod fare, pra. Po, kjo. O, di. Po, bu me kos. Po, zemër. Ua, të smirë, bu me kos, për shesh me kos. Edhe me të rëshërë. Ua. Edhe me banane. Ua. Edhe me gjallë kikiriku. Qa thumi? Edhe me fruta të thata. Ma më duhe një burger të arni t'i fute e shakshu nga gjitha anë. Ta kam qa i. Kam atë më dhe për një për.